audiet çdo gjë je arsyeja e ndalimit, sepse njerëzit pyesin pse kjo gjë është haram. Dhe kjo është gjithashtu e rëndësishme në Islam, në fen ton dhe në umetin ton, ndalesat do të thotë qëndrim kanë bënë me gjithmonë me anën e efektit ansor. Maharet në popujt e mëhershëm, dhe kjo është dallimi do të thotë mes atyre dhe mes neve, se harami tek ata ndonjëherë në esenz një gjë ka qenë e lejume tek ata, mirë po Allahu Gjelle Gjelalu ja u ka ndalue për një rebelizm që e kanë bo ata, për një mos ndëgjim të fjale se Allahu Gjelle Gjelalu, për një mos respekt të asaj që Allahu Gjelle Gjelalu ka urdhrue dhe Allahu Gjelle Gjelalu ja ka ndalue. Shumë do të thotë prej, për shembull, popullin Benu Israel, popullin e Musait alejhissalam, shumë prej ndalesave në realitet ato nuk ka të keqe kur gjo në to, mirë po Allahu Gjelle Gjelalu ja u ka ndalue vetëm si denim për ta. Ndërsa tek na nuk janë ndalesat denim. Tek na janë ndalesat do të thotë mëshirë. Tek na janë ndalesat dhëmshmëri. Tek na janë ndalesat do në rahmeti Zotin dhe i robëve ti. Tek na lidhën ndalesat me domin që na shkaktojnë. Me domin që na shkaktojnë, qovë në aspektin do të thotë shëndetësor, qovë në aspektin shpirtëror, qovë në aspektin fizik, qovë në aspektin shëqëror, dhe në gjithmonë ndalesat në Islam lidhen me aspektin do të thotë e domit që cilën e shkaktojnë për dallim nga ndalesat që i kanë pas popujt e mëhershëm. Pra, për alkoholin, për shembull, e dim që ka efekte ansore. Po, të njëjtën kohë për arin, për meshkuj, nuk e dim se për çfarë arsye është ndalume. E besojmë ashtu si ka ardhur. Spari, fillimisht, një besimtar i mirë, do të thotë parim në fenë Allahu Xhellal Xhelalu, e ka shprehjen e Allahu Xhellal Xhelalu që e ka përmendur Zoti në Kur'an, këtë fjalë që e thonë besimtarët e mirë, sami'na wa ata'na. Dëgjuam o Zot dhe respektojmë. Pra, për kjo, disa gjëra kemi arsye, për disa duhet i besuar ashtu si që... Për gjitha si është arsyeja, mirë po... Për disa jemi, për disa po, a jemi në gjendje ta zbulojmë dhe ta dimi arsyen, dhe kjo nuk është e kërkume nga Allahu Gjelle Gjelal që ne ta veprojmë një gjë për deri sa ta zbulojmë arsyen pse e ka ndalu Allahu Gjelle Gjelalu, për arsye se do të thotë shumë urdhrat Zotit do të mbeteshin pa u realizue prej njerëzve, sikur njerëzit mendonin se duhet patjetër ta gjejmë hikmetin dhe urtësin pse Zoti e ka urdhëruar, për shembull agjërimin. Don agjërimi e ka një urtësi pse është Zoti e ka obliguar. Don agjërimi tash do të thotë porosisin që të agjërohet ose të bëjnë një dietë në formë agjërimi. Edhe do të thotë këta dietologët që mirën do të thotë me dieta të njerëzve, me shëndetin e njerëzve, pse do të thotë për me ruajt shëndetin, agjërimi njëna prej efekteve që Zoti urtësive që Zoti ka obliguar është edhe ruajtja e shëndetit. Po, përveç ajo që është më e madhe pastrimi i asaj që është anë që është shpirtërore, po edhe ndalesat që Allahu Xhellal Xhelalu i ka ndaluar, do thotë e kanë efektin, e kanë urtësinë e tyre. Cilat janë urtësitë po, e ndaluara? Për shembull, tek alkooli, ne e dimi se alkooli pse cila është arsyeja, sebebi kryesor që Allahu e ka ndaluar, do të është për arsye se e dehë mendjen e njerëzit. Do të thotë njeriu me çka është dallu prej krijesave tjera, prej shtazëve, prej gjallësave tjera, është kriju është dallu me mendjen, me arsyen, me logjikën. Momentet që pin njeriu dhe dehet, e hub mendjen e tij, e hub logjikën e tij, e hub arsyen e tij, bjen dallu në rangun e shtazëve, bjen në rangun do të thotë ruina Zot, edhe kjo u mje shumë rënë me përmend, mirë po kemi ndëgjuar raste, sepse kur janë ndenë në një klub apo në ndonjë, ka ndodhur edhe do thotë burri Audhu Billa, ka bërë do thotë veprimet liga me çikën e vet. Sepse kanë qenë një mes, do të nuk e ka ditë. Hënës kur është
ose do në ka shku e ka përqaf edhe do në ka shprej dashuri, do në dashuri që shprej bashkëshorti me grup, me bashkëshortin e vetë, ndaj vajzës vetë, ndaj motrës vetë nështëta, pse e ka hub mendjen. Dikush mund me thonë, hoqë po une nuk dejna be, une pi pak, jo, sepse do thotë që shka thonë, e ulemaja, gota e parë e lyp dytën. Oftan, për që ta, ajo që ka ndesh shumë, që ka thonë pejgamberi, është ndaluar edhe pak. Ajo që ka ndesh shumë, është ndaluar edhe pak. E Allahu Gjellera ka ndalu më për këtë alkoholin, do në duke lona anash efekte tjera, do në që ndikon shëndetin e njeriu që prish do të thotë, gjithë bon kroneke, të prish do të thotë në mërënsin e njeriu dhe kështu me radhë, e bën njeriu të mvarën, prish atë anën estetiket njeriu, shumica atyre që pinë alkohol, do të thotë shumica prej tyre i shetë se do në ka prish edhe instruktin e trupit të tyre, do në prishet ona e jashtme, fizionomia, ona fizike tyre, dhe kjo është do në dalis më madhe, po thashtë se besimtari do thotë, ju bindet urnave të Zotit, ndalesave të Zotit, edhe pse ndoshta nuk e din urtësinë. Çështja are që e përmende, Allahu Gjellegjelar ka ndalu për meshkuj, dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka pa një onaz tarit, njënit prej shokëve të tij, dhe prej njerëzve që ka qenë prezent, dhe ja ka marrë dhe ja ka gjuhë. Ka thonë, kjo nuk është për meshkujt musliman. Dhe pastaj i kanë thonë njerëzit, kanë thonë shokët e tij, kanë thonë mire bileshit edhe, ai shoku i pejgamberit ka thonë, pashallaj, nuk e marr atë që më ka gjuhë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Do të kaç e kanë i vetën keq, thon. Pse e ka ndalu Zoti? Atë nuk është ditur tësia. Mirë po sot do të thotë vërtetohet, si pas asaj që kemi lexuar dhe thojnë do të thotë njerëzit që janë specialistë në këtë çështje, se ari do të thotë ndikon, ari ndikon do të thotë në dobësimin e spermës së njeriu dhe në dobësimin e pjesëve të mbrëmshme të organizmit nëse mbahet gjatë në dorë tek meshkujt, apo? E që tek femra nuk e ka kët efekt. Dhe gjithashtu, ari do thotë se jo vetëm bajtja e arit, mirë pa Allahu xhelal ka ndaluar të hahet me lukë të arit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në realitet ka ndaluar që të pihet prej anëve të arit dhe të hahet prej anëve të arit, sepse do thotë janë gjëra të cilat do thotë tregojnë edhe pak një mendjemasi, një kryelartësi, të bojnë pak mu diferencu prej njëzve, e njëri ju dhëtë me qenë modest, dhëtë me qenë i afrë, dhëtë me qenë i thjeshtë, për këtë arsë, kjo është njëra për sebeve që e ka ndaluë Allahu Gjellë. Do nuk ka ndales në Kur'an, që Allahu Gjellë Gjellalu nuk është një urtësi e madhe, apo shumë urtësi në atë ndalesë.